Faleminderit zonja kryetare, dua që këtë 3 minutësh ta shfrytëzoj për të ngritur 3 problematika të rëndësishme. Në radhë parë, në muajt e fundit, në bashkinë e Kamzës me vendim të Këshillit Bashkiak, është rritur çmimi i biletës së transportit publik me 10 lek, një vendim i pa drejt në qasjen tonë, i pa konsultuar as pak me banorët, i pa justifikuar, çka dëshmohet edhe nga 2000 firmat që kemi mbledhur në fare pak ditë për një peticion për ta kundërshtuar këtë nisëm, pra duhet bazohem tek ligji për vetëqeverisjen vendore për t'i bërë thirrje prefektit të qarkut Tiranë, që të kontrollojë ligjshmërinë e vendimit të Këshillit Bashkiak të Kamzës, pasi ka dyshime të arsyeshme të publikuara edhe në media se ka një konflikt interesi mes disa prej këshilltarëve që kanë votuar pro rritjes së çmimit të biletës dhe kompanisë që operon autobusët. Dhe nëse kjo gjë konstatohet, të kërkoj pezullimin dhe dërgimin për rishqyrtim të këtij vendimi. Në lidhje me çështjen, sigurisht unë do t'i drejtohem zyrtarisht edhe Agjencisë së Prokurimit Publik, Kontrollit të Shtetit dhe Autoritetit të Konkurrencës. Për më tepër, qeveria duhet të rregullojë tarifat e transportit publik, duke vendosur një tavan maksimal për çmimet, si dhe subvencionimin e biletës për kategoritë e studentëve dhe të pensionistëve, sigurisht shoqëruar me një audit të pavarur për koston reale të transportit publik. Së dyti, dua të ngre problemin në lidhje me çështjen e pensioneve, pasi qeveria duhet të flas hapur nëse do të vazhdojë të jepet bonusi i fundvitit nga viti 2026 e në vazhdim, dhe të mos shihet pas një retorike boshe që lidhet me parashikimet e rritjes ekonomike. Në thelb të kësaj kërkese qëndron jo vetëm sqarimi i opinionit publik nëse do ketë një rritje reale të pensioneve apo thjesht pjesëtimi i bonusit me 12 muaj, por edhe fakti se nëse nuk do ketë bonus, atëherë kjo që ju e quani rritje është në fakt ulje e pensionit për kategoritë më vulnerabël, siç është pra pensioni i invaliditetit. Nëse bonusi në fund vitit për invalidët ishte 150.000 lekë të vjetra deri në vitin 2025, me këtë që ju e quani rritje pa bonus, do jetë 6.000 lekë të vjetra në muaj, që me 12 muaj i thonë 72.000 lekë. Pra një invalid që merrte 150.000 lekë në fund të vitit, do marrë vetëm 72.000 lekë. Nuk duhet haruar këtu që invalidët kanë punuar një jetë të tërë dhe pasojat që kanë marrë është për shkak të punës tyre. Gjithashtu, e njëjta gjë, e njëjta situatë shfaqet edhe me pacientët diabetik. Ndihma ndaj tyre nga 120.000 lekë është ulur në 70.000 lekë të vjetra. Së treti, duke marrë shkas nga një aksident tragjik me pasojë vdekjen që ndodhi ditën e djeshme, pikërisht në mbikalimin e Kaza Italias, duhet ngresh shqetësimin e banorëve të asaj zone se për shkak të rrugës që po riparohet, prej shumë muajsh tashmë janë hequr 3 mbikalime për këmbësorët. Për një distancë rreth 4 kilometra, duke izoluar tërësisht banorët e sidomos punëtorët, të cilët ditë për ditë duhet të kapërcejnë rrugën për të shkuar në punë. Kjo është e patolerueshme dhe është përgjegjësi e firmës kontraktore që kryen punimet që të sigurojnë mbikalime dhe përgjegjësi e shtetit që ky detyrim pra të zbatohet. Faleminderit. Faleminderit zoti Muç.